Një pyetje nga shkenca se përmendet po ashtu topikof, tha, s'kemi institute bërthamore, e di që kum, po do institut bërthamore, ja dy për zeni e në Gjakob, s'kemi na, shtetet për rreth kanë, apo lull, sa i ka Serbia? Po, ne dim si potenciali shkencor i krejt ish Jugoslavis, tri qendrat kanë qenë kryesore, duke fillu prej Ljubljana, Zagrevi dhe Beogradi. Po. Dhe këtu është koncentru, më së tamë, mbi 90% potencialit shkencor, në to tri qendra. Këto qendra tjera kanë qenë minore, më së tamë, dërsa Universiteti i Prishtinës ju e dini, do të më i vonshmi në raport me universitetet e ish Jugoslavis. Dhe çka muj me thonë, do të thotë si, fatkesisht, shkenca asë një herë s'ka qenë prioritet në Kosovë, në Kosovën e pas luftës. Kjo shihet me buxhetin që ndonë për shkencë. Dhe derisa nuk ka buxhet të mjaftueshëm, nuk mund me pas as zhvillim të kulturë dhe nuk mundet me pas as investim, as një fush tjetër e as më pak në shkencë. Kur në shkencë, dihet, do të thotë investimet duhet për një shkencë mirëfill, një shkencë e cila do të jetë në shërbim edhe të shtetit, edhe politikave aplikative, duhet investime jashtëzakonisht të mëdha. Dhe këta, jo pse ne kemi gjendjen e keqe, gjendjen e keqe mund me pas edhe vendet tjera, Evropa qëndron, nuk qëndron mirë. Është një thonje që përdoret edhe në për qendrat qovë në Zagreb, qovë në Ljubljan, kur thonjë nëse do në bësh shkencë, në kuptimin e plot fjales, atër e shko në Amerikë, po. Shtetë bashkuat Amerikës. Do të thotë edhe problemet në aspektin e financimit, kontributeve, do të thotë veprimtarisë shkencore, kanë të lashët më vaja dhe vendet evropiane, e mos të lasin për vendet e rajonit. Prandaj, këtu qëndron edhe një komponent tjetër që ne kemi pas mangësi, tradita. Tradita, po. Po. Vendet e cilat kanë tradit, e kanë rrujt një inercion të punës shkencore, me gjithë vështërsit të cilin kanë pas në fazat e saktur. Kurse vendet e cilat nuk kanë tradit, ato duhet fillojnë nga zeroja. Dhe vështërsi tona dihet në këtë fazë fare.